Laçi, një skuadër e vogël që kryeson kampionatin. Profesor, do doja ta nisja me ju. Ju e keni parë gjithë këto në gjithë këto kohë Laçi në fakt. A mendon se është pjekur si skuadër dhe është rritur goxha? Po, po, e kam thënë disa herë që ky është kampionati i Laçit. Dhe rezultatet në fush, mundja e gjitha kryesuseve ose ekipeve pretendente më saktë, tregon që Laçi i ka të gjitha ato karakteristika, kapacitete edhe menaxhim si dhe drejtim që mund ta marrë kampionatin dhe do ishte një gjë shumë interesante që gjeografia e kampionatit e kampionëve të zgjerohej. Nuk është asnjë çudi, kjo ka ndodhur edhe në vendet e tjera, Hellas Verona, besoj se Gzimi e mban mend që ka marrë kampionatin, Lanerosa Vicenza, po kemi Leicesterin në Angli, që habiti gjithë Anglinë. Do të ishte e pafalshme që duke mos bërë fair play në gjykim dhe duke u nisur nga paragjykime, të mos e lejonim Laçin ta merrte kampionatin me merit në fushën e lojës. Por dua të them edhe diçka tjetër, sepse historiku që bëri kronika e Glendit është e pamjaftueshme. Shpesh herë kur flasim për Laçin, njerëzit mendojnë se është një qytet i vogël, dikur një qytet industrial me uzinën e superfosfatit. Po çfarë paraqit krajina e Kurbinit edhe qyteti i Laçit? Emri i hershëm është Sebaste dhe vjen nga kështjella e Sebastes që ndodhet përballë kishës së Shën Anaut ose Shën Andonit. Dhe nga erdhi emri Laç. Ndonjëherë kanë bërë dhe shpoti njerëzit Laç, Laç, që duke treguar një padituri të theksuar. Emri Laç lidhet me Mikel Laçin. Dy bijtë e tij, Filipi dhe Gjergji, shkuan në periferitë e Romës, që quhet Urbino. Dhe mos u habisni që mund të ketë një ngjashmëri etimologjike midis fjalës Kurbin dhe Urbin. Dhe janë parardhësit e Papa Kelmentit ose Papa Albani i 11, fundi shekullit 17 dhe fillimi shekullit 18, sa i ka vdekur në 19 mars të 1723-shit, dhe është personi që thriti një nga kuvendet më të mëdha mbas kuvendit Lezhës, është kuvendi 1703-shit për mbrojtjen e kristianizmit në zonat e Veriut, dioqezat edhe kishat të cilat kishin degraduar në mënyrë të dhimbshme. Mos harojmë se në zonën e Kurbinit në 1240-ën kanë mbritur franciskanët dhe shkolla e parë shqipe nuk është hapur në Korçë, siç thuhet gabimisht. Shkolla e parë shqipe është hapur në këto treva nga franciskanët dhe kjo është e dokumentuar. Por edhe profesor, këtu e gulet futbollin me arti dhe me kulturën e gjermane, po? Edhe në aspekte të tjera. Le të marrim shpalljen e pavarësisë. Ismail Qemali ka pasur një marrëveshje me drejtuesit e zonës së Kurbinit. Janë me emra, po të hynin historitë i shikoni. Çar. Dhe ata jo vetëm janë mbajtën besën, po po atë ditë që është ngritur flamurin Vlorë në 28 nëntor 1912, është ngritur edhe në Milot. Kështu që kjo tref ka një histori të lashtë, një histori me kontribute të mëdha në historinë tonë kombëtare. Nëse i shtohet kësa historie edhe një sukses futbolistik, pse nuk ka asgjë të keqe? Do të ishte një ngjarje shumë e bukur për historinë tonë kombëtare. Sporti është pjesë e historisë kombëtare, e tha dhe Lila atje. Po. Tash ti duhet të them edhe diçka në aspektin sportiv. Po, të lutem. Laçi ka pasur fat që në vitet e fundit, në organikën e vet drejtuese ka pas trajner shumë të mirë. Stavrinicën, po, një legjendë e trajnimit i cili ka punuar dhe në kategoritë inferiore, po është njëri me një mentalitet jashtëzakonisht mirë të drejtimit të ekipeve. Armando Cungun, nuk do të harojmë, është një nga trajnerët më të mirë në 10 vitet e fundit. Ishte edhe këtë vit fillim, po. Prenga, Suleman Starova, dhe tashti në fund është Shpëtim Duro. Unë nuk e di kush është skauter atje, por unë shikoj që Laçi bën blerje shumë të bukura.
Mos harroni Jamesin, që pastaj e mori Korça. Tash si kemi këtë lojtarin që është dënuar, Amerikanin. Nua Bueze. Po uzuni profesor, ti ke qefti uzuni jot. Uzuni, shiko, ju më jeni hedhur në fyt atëherë kur unë mbroja uzunin përpara bazit. Dhe uzuni ka shënuar historinë futbollit shqiptar. Është i pari shqiptar që shënon në Champions League dhe kundër zonjës së vjetër, brenda në Torino. S'ke çfarë të fare. Edhe Selmani. Kështu që portieri. Nëse Laçi do të kalojë edhe këto 2-3 ndeshjet e fundit, pra 2 ndeshje për të mbyllë këtë fazë, edhe një ose 2 ndeshje në fazën tjetër me fitore, un jam besim plot që Laçi do të dalë kampion edhe do të jem njësoj gëzuar sikur dilte edhe Partizani. Laçi shqiptare është edhe shumë mirë sepse gjithë ata djemtë të rinj që janë atje do të kenë tashti një ideal. Un mund të bëhem futbollist i një ekipi që ka dalë kampion në Shqipëri.